pyetjen. E para punës duhet t'i pastroj gjithë dilemën. Unë në këtë periudhë prej ditës kur është shpall kongresi, e thash jam kryetar në detyrë, apo, dhe deri në mbajtjen e kongresit, nuk duhet bëj përjashtim nga asnjë antar i Aleancës për Shqiptarët. Jam i barabartë me të gjithë. Apo. Dhe prandaj, unë i nështrohem rregullave të cilët i nështrohet çdo antar që i përmenda pak më herët. Apo, që çdo antar i partisë të parapara me statutin e partisë. Tani, a do të kandidohem apo jo unë? Unë e kam përsërit edhe herë tjera. Unë jam në funksion të antarësisë Aleancës për Shqiptarët. Dhe sjellja ime në të ardhmen dhe tjetë pa tjetër se në funksion të kësaj. Kuptohet që situata politike, naturisht që pas zgjedhjeve lokale, ka psuar tronditjet e veta politike, dhe ne mundohemi, bashkë me Arbenin, bashkë me struktura tjera të Aleancës për Shqiptarët, të sillemi në formë të përgjithshme. Do të bëhet ashtu siç është më mirë, në funksion që ky proces të hecë, në funksion që të ndalen ndërhyrjet e jashtme në Aleancën për Shqiptarët, sepse Aleanca për Shqiptarët duhet jetë e afërt vetëm me popullin dhe naturisht duhet krijoj ekuidistancë dhe korrektësi nga çdo faktor tjetër politik në vend. Ti e bëre konstatimin, plot me paragjykime, citon, po mi pra, shu the, apo, në cilin segment unë kam dëshmuar që mundohem që të mbaj privat dhe të privatizoj subjektin politik, kur kam bërë pres, dhe jemi në pres këtu, dhe kur bëjmë thirrje publike, çdo njërit kandidat që të konkuroj dhe të garoj, ku garantojmë proces me kuti, votimi, të fshekht, me mediume, në mënyrë që mos ketë asnjë dilemë në këtë aspekt. Apo. A pjesët tjera të burimeve, unë kur jam i mendimit që Aleanca për Shqiptarët ma thonë shumë bashkëpunëtorë, e kemi tepruar me demokraci. Përgjigja ime është që ani nuk ka asgjë të keqë, sepse është e nevojshme demokracia. Ashtu si që është e vërtet që edhe keq përdoret kjo synimi yni për të demokratizu partia. Apo. Bisedat të cilët bëhen ndërmjet meje dhe sekretarit të përgjithshëm të partis, ose do një antari tjetër të partis në katër sy, dhe pastaj, ku di unë thuren, ne flasim shumë tema bashkë, po i flasim bashkë, dhe vendimet i sjellim bashkë. Apo, po kjo nuk do të thotë që ne kemi drejt t'ja marrim të drejtën njëri tjetrit për të garuar e para punës. Apo, ndërsa unë vlejke ato njerës që përveç që jam kryetar partije Furkan, unë jam njeri. Apo, dhe një njeri, kur mendon diçka, e ndan mendimin e ti me një mik. Apo, Arben Taravari është në miki imi, përveç që është bashkëpartia. Dhe të flasish zëshë me një mik, nuk e bën një kryetar partije as diktator dhe as totalitar. Apo, nuk janë gjërat ashtu si që ti kanë transmituar, nuk e di, po si do që tjetë, po më në flasim për dite dhe para se typim të ufole me Arbenin. Për këtë, ku di unë konstrukt të math që po bëhet, që mundohet dikush t'i apin gjyri me tjera. Nuk, sepse vlerësojmë që vetëm duke biseduar bashkë, ne mund t'i zgjedhim problemin. Tani, e kam më të vështirën dhe më probleme kam kur flas në veten e parë njëjës, kur të flas për unë. Në qoftë se flas për unë, dëshira im është po, me të vërtet unë t'je ma afër familjes. Me të vërtet unë kam bërë atë sa kam bërë në politikë, nuk e di a kam bërë mirë ose keqë, këtë le ta vlerësojnë popullit. E munduar që Aleancës për Shqiptarët mos i lej pengesa për në të ardhme. Apo? Ne sot folëm për në fillim të debatit, ne folëm për konfliktin
dhe për momentin se ku ndodhet Maqedonia dhe gjithë bashku ne mund konstatojmë që është më e mbrojtur sepse është antare e NATO-s. Unë nuk them që detyrën kryesore në drejtim të kësaj e ka bërë Zjedin Sela. Zjedin Sela ka qenë elementi kyç kur nisën të lëvizin proceset drejt antarësimit të vendit në NATO. Apo. Shumë kryetar partisht tjera që rrahin gjoks nuk kishin më 27 prill kur vendi duhesht të marrë kakje në antarësimin në NATO. Dhe ju i dini fort mirë. Fshiheshin bodrumeve, nuk ishte faktikisht asnjë prej liderve shqiptarë e gjithë. Por si do që tjetë, unja, sepse, e di si, asgjë kontestuese nuk kam thënë, kur pytëm, sepse përveç debateve tjera dhe pytjeve tjera politike, ka edhe pytje personale, ka edhe showe personale që bëhen disa intervista. Po të flasim për dëshirat e mia, ka edhe shumë dëshira tjera. Ndoshta që shkojnë as pak me rolin e Zjadinit politikan, kryetar partije ose politikan dhe njëtën publikin. Thjesht, ka qenë një intervist ndryshen nga tjerat, në të cilën jam pytur se si unë dua, ama nga nga tjetër si e tonë situata, unë e thash, jam në funksion të antarësis dhe në funksion të shqiptarve. Mendoj që, ka ko, deri në kongres, mendoj që nuk kontriboj për mirë në qofë se unë e shoh vetën time. Në qofë se e shoh vetën time, besomeni që do të kisha shumë më të letë jetën time. Urdoni. E keni thënë këtë shumë qartë. E di që e keni ndruar dhe emrin e partisë dhe jeni rebrandu në Aleancën për Shqiptarët, më keni thënë se nëse pas dy mandate dhe kryetari është momenti më të mirë në kulmin e fuqisë, duhet ta largohet dhe të mësoni një kuadër tjetër të dalë nga pa. Në këtë rast, dy mandate për kryeni, si RPDZ, si Aleanca, pa të jemë dy mandate. Këtë pak nuk ndryshon. Edhe për atë pjesën që thatë, mendoni se zoti Karavali nuk mund me menaxhu situatën më mund të mos më mirë se ju, po barëm e njëjtë si ju, për shkak se nuk keni konkurent tjetër në parti e tenit. Nëse dikush do kandidojë drejt Arben Karavari, ki ka thonë se nëse kandidojnë ju, ti nuk kandidojnë kundër jush, për shkak se jeni edhe miq. Tani, Furkan, hajde, pa e pas qëllimin për ty në polemika. Jo, jo. E para punës, kur kërkon demokraci, nuk keni nevoj ta impononi mendimin të uaj. Apo? Jo, si shte pyte. Ju edhe jep një kandidatura, tregoni se si cilën tjerët, e vendosni atë që e ka drejt të bëj kongresi. Apo? Dhe unë nuk e kam qëllimin të bëj polemik, po më duhet përgjigjim. Apo? Unë thash, këj quhet kongresi i dytë i Aleancës për Shqiptarët. Kongresin e parë që cilët ju i referoni ka qenë kongresi i gjashtë i Partisë Demokratike Shqiptarë. Apo? Në qofë se do këthejemi dhe gjërat se e vërtet, është e vërtet kur thuet e vërtet ashtu si që është, pa e manipulu. Por si do që tjetë, edhe kjo është tem debati i Kongresit të Aleancës për Shqiptarët. Dhe unë nuk e kam ndërmend në asë një moment të shkoj kundër debatit dhe kundër verdiktit të ati që është realisht pronari vërtet i partisë. Dhe kjo është antari i thjesht. Nga zona më e thellë, ku vepron Aleanca për Shqiptarët. Kështu që mos keni asnjë dilemë, unë thash, do t'jeni dëshmitar dhe një gjë ta dini. Unë as nuk e kam ndërmend që të privatizoj vullnetin politik dhe aktivitetin politik të çdo antarit të Aleancës për Shqiptarët. Faleminderit.